Sì. Hello, Tuna. Tani qëri këtu në këtë tjetër i të nga gjeti. Zbengta, jo nuk bengta. Po, Florent, kush të kërkoj ideje ty mërë palkari? E nisim direkt. Hello, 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 gjithve. What the shit, shara mund të nërë. Random. Okej, të ambilim që të zemi këtyre Në kërve këtë janë Liti, Viki, White, Raduja Dark Beast, Jashtaki, pik pyetje kësë marrë vesh, Nando dhe Dej Okej, 4 vs 4, Drangheta kundër Dark Beast-i tani Shoj pak, Viki është hapur në krah Raduja po ashtu në krah White-i Shoj pak, Dark Beast-i janë 2 veta, 4 veta bashkë Dark Beast-i, 4 veta bashkë, shoj pak 4 veta bashkë qunat e Dark Listit Shojnë pak 4 në gjemë Shojnë në kodet Dretë njejnë e ka në tokë o zema Shojnë pak E shumë tokë njejnë ndërkoj që është 3 vs 3 loja Okej, okay, 1-0 për Drangheta sa po ka njësot 24 është interneti Se di që mund një jetë Që një mërë ka një jetë si internet në regull është 8 në ujetë fare është Së dyro 30, 8 në ujetë, 20, 50 shkonë maksimum internetin Liti sot që ka përfasule është tullur dhe uaj 4 Nese se di qa ka Black Internet e rregu Ka pjerë program Shëm janë lëshuar Dark Christi Janë lëshuar Dark Christi Ane su pëllohë është tullur Raduja ka ngellur vetën Viki Ka ngellur vetën Viki Aha, Viki pas ka ikur o zem Jo, Viki su beka me lehe 3 veta që nga Panda e low bro Viki na paska shkruar për lesh o zemra Liti gjithmonë vritet i pari Në s'kam qati më buqët i apë njësoj asha edhe po ngjetë s'kam që i bejmë Atët koneksion Lidia se shë i qëndrush me dhëtë nërkoj që i të njëtë i 20 Në s'ka qati rrugulloj apë njësoj do të e ka programi Mbas rregullohet det, s'kam sa ti bëjë. Provohet. Pak da, klisti me 4 veta. Fona, fona, fona. Ka plasu lufta, ka plasu lufta, ka ngellu low white. Ka ngellu low white, i shojnë pak.
2 vs 2 Drangheta kundër Dark 2 Devi. Ka vrarë të 2 Devi 2-1 për Dark Listin. Ky ka qenë janë dhe programet më të mirë, plak, po se di që ka kohë të fundit e shpirdur si program. E shpirdur komplet. Në shumë të eshesh program. Eshesh program që ka shkruar për lesë. Nisa, njësë. Me dy loja barazon Drangheta. Se njesë kjo muzma, që është program lesh? Ska atë që se i bëm program lesh. A ju kanë gjithë live-ja? Shumë pak. He, Bang Bros. Kushe ullik të mërë plak? Ka qenë Raduja, ka qenë Raduja, ozëme, ka qenë Raduja me pistolet. Me pistotele Raduja. Në kohë që është vrarë taki, është vrarë taki, sa veta kanë ngellë? 2 veta kanë ngellë prapë në Dark Listit. 2 veta kanë ngellë nga qëmërat i Dark Listit, 2 me 2 loja. 2 me 2 loja shrojmë janë, 4 vësë 2 tani. Me pistolet Raduja, ozëme, të në tonë në largë. Shrojmë afrojnë, në qëmërat i Drangheta, 4 vësë 2 loja. 4 vs 2 ndërkohë që ka dalë nga mbrapa White. Shkojnë pak adu. Deshje s'po s'arë. Me pushime ka ardhe lito, palosh. Shkojnë pak, liti mundohet ndalë nga poshtë, se ku vete. Qa ti bejnë se ngjesta një internet kam, pos me në programi leshit, kam që i bejnë. Ndërëj programin kam hasë së të punoj e i tjene. Ja që ndërëj më mërë më tjene. Opa, kanun Luvikin, kanun Luvikin shumpa. Kanun Luvikin, jam vras 2 veta ka shumët e Dark Listin tërkoj. Jam vras 2 veta ka Dark Listin, jam 3 vësë 2. E leshi. Zgjidhe i program të hajrë të burgja i program të hajrë. Ka gjithi programët mirë së kjitë, s'ka burnun që janë program e leshi. As me lek, as pa lek. Ore, po ditë në i program mirë të live-i që është me lek o plak. Që është program nice o plak. Ma shkojnë një Instagram o së tonë. Se ky, shkoj, ka që pati. Ky program ka shkuar për lesh. Jo, ka të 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 tani. Katër me dy loja për lesh. Apokalipsi, hello bro. Qabone.
Ua, e shtullur takja, e shtullur takja. Anullur 2, anullur 2 nga Dark East.